Edhe ky javë, paraqitet e qëndrueshme sa i takon situatës epidemiologjike në vend. Sipas specialistëve, përhapja e COVID-19 vazhdon të mos ketë kapërcime dhe të jetë në ritmet e javës së kaluar. Në 24 orët e fundit, 4 qytetarë nuk e kanë fituar dot betejën me koronavirusin, ndërsa 820 testime kanë zbuluar 133 raste të reja. Një 56 vjeçar nga Tirana, një 70 vjeçar nga Elbasani, një 77 vjeçar nga Durrësi dhe një 87 vjeçar nga Fieri. Të janë kryer 820 testime në persona të dyshuar me COVID-19 dhe janë konfirmuar 133 raste. Situata epidemiologjike në vend paraqitet e qëndrueshme. Pozitiviteti është i njëjtë me një javë më parë. Mesatare javore rasteve të reja për javën e 35 është 153 raste në javë. Numri i personave që po trajtohen në dy spitalet COVID është 180, mes të cilëve ka edhe pacientë që po marrin trajtimin post-COVID. Aktualisht në spitalin infektiv dhe Shefqet Ndroqi po trajtohen 180 pacientë të konfirmuar me COVID-19, 17 janë në terapi intensive, nga të cilët vetëm 6 janë të intubuar. Ju informojmë se në të dy spitalet, gjithashtu janë 45 qytetarë të cilët kanë qenë pozitiv me COVID-19, dhe aktualisht janë të negativizuar, por po vijojnë të marrin trajtim spitalor për shkak të pasojave të sëmundjes. 75 persona kanë fituar betejën me virusin, ndërkohë autoritetet e shëndetësisë apelojnë qytetarët, bizneset dhe të gjitha institucionet publike të respektojnë masat e detyruara të distancimit social.